unë Ilir Krasniqi, mon vi nga Vranoci i PA-s, Lugazhinit. Jetoj në Koblenz, jam 30 vjet në Koblenz. Mon që 15 vjet jemi qëtu të vendosën me firmën Naturstein Krasniqi. Morem me përpunimin e gurit, jemi firmë e vogël, jo shumë e madhe. Mon punojmë kryesisht me për mushteri privat. On punëtorët i kem gjysën shqiptar, gjysën hujt. Edhe kem arrit me shumë përpjekje, me shumë vështërsi, në mund kam arrit të ku jemi. Po më rëndësi është, mund si i bojmë emën të mirë vendit tonë edhe popullit tonë. Une kam ardhë, në mund në 1992 kam ikë në pe Kosovë me mision, me shku në Shqipni, me marë armatim me prunë Kosovë. Kam pas një akcident, në mund komunikacioni në Shqipni, jam dëmtu, jam vra shumë rëmë, edhe jam detyrue, në mund me mjekue në Shqipni, kam nëjë 6 ditë në Shqipni, dhe sa kom marrë vetën fizikisht, edhe tënë që jam detyrue me dalë jashtë vendit, në mund 93 kom ardhë si azilant në Gjermani, kom jetu në Kosovë, kom studiue në mund fakultetin teknik maqinerin, ku kom marrë këtu kom fillu me punua si mjeshtë të guri, mas 8 vjetëve si kom punu mjeshtë të guri, kom fillu shkollë, edhe kom marrua majstërshullë, në mund për përpunimin e gurit, gdhendjen, skulpturave, etjera. Mon, që kjo është historia janë, dhe i sa e këna arë këto. Pasa në i kem fillu dhe mund me forma tjera dhe mund biznisit privat. Shumë fështirë, mon, ta është përshana djemë tanë, si vinë për Kosovë, kanë dhe mund përgjysë ma letë se na. Se jemi na generata tjera këtu që i këshillojmë, i sugjerojmë, i bojmë. Edhe unë ku e marrë, këm pas, fatë se këm pas njerës të mi, jo marrë të halla jem, ka një mu financiel, mu stabilizue me punë, me asë. Edhe kem pas ambicje të jarëzakonshme, dhe manë. Unë ku e marrë këtu, jem bo shumë i lumë, dhe më se këm pas një vend punë, këm punu e këm respektu punën, me vullnet shumë malë, me ambicje, këm su gjuhën shumë shpejt. Kom për mbrenda një viti kom vënë patent shoferi në gjermanisht. Edhe mas 8 vjetëve kom fillu me majstërshullë, domthonë e kom kryer majstërshullë, domthonë kemi bërë shumë përpjekje të mëdha me shumë me arrit diçka, domthonë. Unë kom punuar rregullisht, domthonë një 15 vjet kom punuar, domthonë ka 4-5 orë. Domthonë përpas 8 orës që kom punuar te firma e Gjermanit, e kom pas një makinë vogël, i kom marrë veglat e punës, edhe kom punu në për mështëri privat, dhe më honë, gjithë ditë ka 4-5 metore kem punu pak tuk. Në Kosovë s'ko mujtë më këthuje, dhe në desa o kry lufta, nuk e mujtë më këthuje, se na vim edhe për një familje, se jemi konë gjatë luftë dhe mëtume, dhe jemi konë, dhe më honë, e kem pas pa më shme më këthuje në Kosovë, plus e kem për shembul, unë edhe generata jem edhe shumë jem, dhe më honë, se jemi artë asaj periude, dhe më honë, unë kom punue, pej, në të tretës, dhe në 2001, kryesisht për luft, për UÇK, për njerës të mi në Kosovë, nuk kom mënua për veti edhe për biznes edhe për Gjermani, asë një sen botë. Mas 2002, 2003, atëherë këna vendos me metë këtu, me bo punë, me bo biznes, me bo shkollë, edhe ju këna këthu jetës, mon ka 2003, për afërsisht, mon kem fillu me mënu për veti. O kënë shumë emocional, onë e për shembol me Adrianin, Adrian është vlavë jam, Adrian Krasniqi, dhe më honë jëmë takue, unë jëmë anë Gjermëni në 93, edhe me Adrianin jëmë takue në 96 në Shqipni, mas sulmit që ka bunë në Qalapek, imi pa për hirtë pa në Shqipni me ta, o konë një shumë, është zarë me e përshkruë, me mizën për shambullë si nga ka rritë edhe nga ka edukue, jëmë takue, mas jo vra Adriani edhe mas jo vra përparimi, o konë tepër emocional, dhe më honë se jëmë takue me ta mas vrasës Adrianit e përparimit, kur ka dalë Lugazhini, domthonë e kanë shku Kosovën, edhe më shkuar kom taku në Tiranë, o konë shumë emocional. Nonën e kom pa marrë, domthonë me kërkesë të Adrianit, domthonë 94, edhe kom pa punë këtu, ka jetu me mua në Gjermani. Baba ka pa vdekë ma herët, domthonë nuk o konë letë, po një farë formë nga pat kalit koha, njëse me nga bo normal, domthonë vujtjet, humbjet e njerëzve, shumë gjana tjera, edhe punë aron, edhe mungesa mjetëve, materiale, shumë arsye, po i kem përpallu me punë, me mund, shumë përkushtim. Edhe ajo ka pas të mund shumë emocion,
Unë jam këthy në Kosovë mas lufte, ka mungu Adriani, ka mungu gjysa e shpis, praktisht. Ne na konë 4 djem, e kena pas mizën, unë Adriani na konë vlazën e 2 djem mizë, edhe unë e kom hup Adrianin edhe preparimin, edhe ku jemi këthy o konë fështirë, po e kena njësë më mësue, bilem kujtohet një fjalë e meshme një njëri, thot, njerëz të zemrës, kur nuk i harran, dhimta për ta, kur nuk shuhën, po ti mësohësh mërnue pa ta. Edhe na njëse më mësu mërnu pa ta, dhe mon, është njëse më bashku me Shkelzenin, me Gjafën, me njerëz tanë, me Kushërin, me njerëz tjerë, edhe e bom shpinë Kosovë, e ndërtu më vendin, e bom kushtet për mërnue, edhe njëse më të nëshim me shku, me vizitu me fëmi Kosovën, me familje, me bo pushimet regullisht, dhe mon, ta është pej mas luftës, mon, zdo veri, bëm pushimet në Kosovë, në Shqipni, mon, e qenë, fëmija e në lidhën shumë me Kosovën, e në lindë, mon, vetën shumë kënarësin, shqiptarësin, Albana, mon, është shumë lezet i madhë. I qa, nuk o konë letë, Kajherë, tashti me nona, qësh i kem përbalu. Mun kujtojtë, përshamon, gjatë kosë luftës, i kem pashu telefona satelitore në Kosovë. Edhe telefoni satelitore ka pas 4-5 euro, 8 euro minutin me folë me ta. Edhe mun ka arë një muj, mun ka arë, veç kostët telefonit, 1700 marka. E kom pasë rogën 2200 marka, kejtë. Moni kom pasë 300 marka me jetu, me hongë, me pi, me pagu banes, me pagu obligime tjera. Po, është, unë kom i farë për shtypje njeri, sa ma shumë si ka presion, që është ma shumë bën përpjekje me depërtu, me kalu, me arritë qëllimin ku ka do me shku atje. Edhe tashti nashta nuk muna me kalkulu me lapës, si mund është mi përthëku me ato kushte, me ato mundësi, po ne e kemi dalë, për shembull, ne e kemi dalë me një mund njerës të luftës, me një mund familjen tanë atje, me një mund me rritë, me kryu familjen këtu, ja kemi dalë dhe mund të përnu, pandaj kompromis, bashkë me shoqen, bashkë me mund vetë me kotë pa kufizume, dhe mund kem arritë këtu ku jemi. Që që, unë e kom një kujtim shumë të interesant, kur kom njësë më bo mjeshtër, edhe e kom punu një karike për një Gjerman. Edhe a Gjermani isha atëherë një 60 vjeç. Kur erdhi me marrë karriken, po vetë mu tha, çka jemi me nacionalitet, thash jam shqiptar. Ua, tha, sa keq, thash pse? Tha, prom e ka mbyt një plak një shqiptar në Hamburg, domthonë për mja vjedh parët. Edhe tha, jo, jeni shumë këshi. U mërzita shumë edhe më shqetësoj shumë ai fakt, për shembull, me sa për kushtim ja bona karrik me punë, ja bona mirë, domthonë karrika i pëlqejke. Po si isha unë shqiptar nuk i pëlqejke bash fort se një shqiptar kishte bënë punë keq në Hamburg. E i thëm një shokit tjetër, i thëm, "A ne më shkam tha gjermani?" Thash, "Çka tha? Thash çështë këtu." "O, tha, mos e bë marak." Thash, "Pse?" Thash, "Unë punoj berber." Tha, "Dhe e kom qeth një plak, edhe më ka thonë njëjtën gjë." Tha më tha shqiptar je, u sa keq, ju jeni kriminel, jeni kështu. Tha i thash zoj, me ta prej unë e veshin ty, a shkruan ti nesër në gazetë, në Rhein Zeitung, si Filoni ma ka prej veshin dhe delë në faqet parë, një Albana ka bon një vesh e ka prej një plaka ti. Tha po pse, tha është normal. Tha e si ti kom hek flok që 10 vjetë, kaq mire, ti kaq e knash një, a më ki qitë na e hemun gazetë, më thonë si që ty është një shqiptar, si punën shumë me përkushtim edhe bën punën shumë kvalitet. Edhe neve, për shembull, ne kemi pas një periudhë shumë të keqe, domthonë shqiptarët e Kosovës, në përgjithësi kemi pas një periudhë shumë të keqe se kanë krijuar një imidh i keq për shqiptarët. Tashti, domthonë, i është shumë krenar kur shkon me punuar në për Gjerman, sepse kena bu emën jashtëzakonisht mirë. Këto shqiptarët si janë këtu, janë me biznese, janë punëtorë, janë sjellshëm, janë ndershëm. Edhe na ka kriju mundësi shumë dhaja. Visi o dasht pun e pa lashme, dhe më honë. Në këtë drejtim, me shërby, me faqet barë, me nërë, për mjë almush menën si ne nuk kemi ata shqiptarët që e ka mytë një plakë, për ne jemi ata shqiptarët që e bojmë punën e mirë, bojmë punën e ndërgjegje, bojmë punën e kvalitet, edhe tash o kriju i me gjithë mirë, tash është përgjysë ma letë, se sa në dhe më honë vitet, 89, 90, 92,
82, 83, atëherë u konë shumë problem. Tash jemi në mon në treg, jemi... Ose çdo i treti shqiptar ka suksese, edhe të rekomandojnë për shkak të Gjermani, punojmë për shoqin, jemi të lidhur shumë mes veti, ku shkam për shkak me punuar në shqiptar që ndërton e merr tjetër shqiptar për me lyje, e merr tjetër për me aqit kulmin, më thirrin mua më shumë i bëu shkallë, edhe jemi shumë në mes veti, domthonë kooperojmë shumë suksesshëm, plus punojmë për shkak unë punoj brenda viti më së pakti për shkak 30% punoj për shqiptar që jetojnë në Koblenz, nëpër objektet tyne, nëpër shtëpia tyne, domthonë në profirma tyne, edhe jemi e kemi përgjysë ma letë, domthonë se tash kemi nisë më unifikuë, më lidhë me shoqin, edhe është ka shkon shumë për smarën. Këtu ku jemi në Asad për shembull, kjo është firma jame, edhe jemi breg rrugë. Nesër marr në ora 8 deri në 9:30, çdo e treta makinë që kalon Asadë shkruan Ukshini, Viça, Haliti, Shabani, Krasniqi, domthonë çdo e treta makinë është me 3-4 djemë shqiptar. Një pjesë ty një gjojmë, një pjesë nuk një gjojmë, heqë katë kalojnë në sfiratin, në qojnë dorën edhe në përshëndetin. Dëmonë janë shumë sukseshëm edhe është shumë mirë, dëmonë për moment në shqiptarët. Edhe janë mirë në treg, edhe janë mirë financial, edhe kanë bohemen për të mirë në qëtëra. Unë e këmë punua 8 vjetë, praktikisht këmë punua 12 vjetë, po mas i këmë punua 8 vjetë, këmë fillu me shkollë. Edhe kom bue majster shule, domthonë kom kry shkollën për gradën e burit. Edhe si kom marr temën e diplomës si majster, natyrshtaj majster, on Bildhauer, e kom qelë të në firmën teme, edhe kom fillu të në kadal, me bo vendin, me bo emnin, me bo mështerit. Tash jemi mirë, nuk kemi keq, domthonë kemi në rrëthin këto shumë lidhje të mira, autoritet, mështerit, rregull të mirë. Ka herë kur rrim me shoqni bëjmë muhabet. Unë kërë më konë të punua për Gjerman, e kom pas një dëshirë. Unë e kom pas një dëshirë. Dëshirë e më konë me kry shkollën, me marë titullin majsta, me ble një pick-up, një gjip, edhe një kulicë. Edhe me pas një njësim një manë. Edhe kjo konë, dhe monë, ambicjet e mija. E kom realizuë, po në biznis, është sikur kur delsh para treni. Sa ma shpetë që të hecë treni, që është ma shumë duhet më ngu ti. Sajtë në zanë të shkelë, edhe të në që ojnë rritë kërkesat, të në që dashë me ble vendin, me bo biron, me bo punëtërin, me bo maqinat, me bo kranin, me bo... Mon, edhe shku ka dal, dhe mon të i marë për masa, firma, dhe mon dhe këtu ku jemi. Mon, kem kërkesa me konë matë mdhaj, po nuk ka ambicet e mija, nuk janë me konë matë mdhaj, dhe mon jemi shumë kompakt, jemi firmë familjarë, mon punojmë mirë, shkojmë mirë me zveti, unë kemë razi, bëjmë punën kvalitet, kemë respekt e mështërit. Unë është, për momentin, jemi shumë të nëqëm. Po, ka pas. Për shembul, kjo objekt të ku e sheni jo, kërë këmë marrë une, jemë konë të punuën. Edhe në kulmin e investimeve, mas i këmë haqit këtë shpenzimet e mija, shkursimet e mija, edhe jemë smu për zemër. Zemra mu ka dash me i operacion para 10 vjetë, 2014, edhe një vjetë s'ko mujtë më punu, dhe mon ka marrë firma të porzëm. Po, për këtë punë, na jemi, dhe mon, aqik, ose jemi të veçantë në krasim me popu i tjerë, dhe mon, edhe jemi shtu ku jemi. Përsa, na e në ardhë me ka 22-23 vjetë, pa zanat, pa gjumë, pa lidhje, pa pare, pa kontakte me njës tjerë, po jemi majtë për shoqin. Edhe unë përshamu, një pashin si e kam në Stuttgart, është ardhë edhe këtë kostët që i këmë pasu në, i ka marë për si i praj. I ka pa bo pagesat, i ka kry obligimet, i ka bo këtë senet edhe ka thonë ti që është netën tonë. Edhe mas një viti unë e këmë marë vetën, këmë fillu apet biznisin, mësë me pakon njerës të mi, jo veçaj, po dhe njerës tje si i këmë pasë për rreth. Në më honë, nështë ta unë ishtë dashtë me falimentu, me shqit vendin edhe me shku me punu për diko tjetër. Po unifikimin që kemë mes veti, lidhjet që kemë mes veti, besën që kemë mes veti, dashninë që kemë mes veti, na ka bën me konë ku jemi. Se na jemi armë me 45-60 vjetë në Gjermani, pa ditë gjuhën, pa njofë vendin, pa njofë terenin, pa njofë zanatin, po kemi jetë shumë dorë për dorë me shoqin. Edhe jemi armë me konë ku jemi me tonë njerëz të tjerë, si kanë bën sukseset të jashtëzakonshme. Shqiptarët sot për sot, në Gjermani janë shembull, sidomos qytet ku jam unë, janë shembull për të mirë.
Po, mon, na bojmë, për shambull, që këtu kemi, këtë skulptur, është një shqiptar, ju që kes, një djali ju që kes jo kon, e kom dhenë une, mon, me dorë, edhe këtu vendet, për shambull, atë kryshin atje, e ka dhenë një nxans, si e ka kryte une zanatin, edhe ka pas si tem diplomës, për me kalue, me marë diplomën si mjeshtër guri, e ka dhenë atë kryshin aty. Domthon këtu punime tjera një pjesë i dhënim na i punojmë vetëm me dorë, një pjesë i porositim të kryme. Domthon këtu vizatimet që janë aty durt, kryqi, durt tjera, domthon i bojmë guri, i bëj përpara i kom po kryesisht unë me dorë vetë, i kom vizatuar punuar vetëm me dorë, i kom punuar me dorë. Po tash ti kanë dalë CNC makinën, kanë dalë domthon leza gerete edhe po bëhen më shumë domthon me lezën. Edhe i porositim një pjesë të madhe, po me ku ka nevojë bëj edhe vet. Shqiponin si kena pa aty në muri e kom pas une punim për në shkollë kur e kom mbroj temën e diplomës e kom punue shqiponin. Një pjesë të madhe domthon materialet e na nuk e prodhojmë vet, nuk e prejmë vet, po e porositim të krym. Mon një pjesë porositet në Kin, një pjesë porositet në për mon firma tjera që prodhojnë domthon e prejnë e përpunojnë. Edhe ne kemi vendin pak kufizuar këtu për me bë përpunimin e gurit, se don përpunimi i gurit don vend shumë, domthon me bë lagën gurin e me musjellën me shkakuar me ngarku. Edhe për këtë arsye domthon nuk e preferojmë me përpunu vet, po e blem të përpunum, unë i bëj matjet, e bëj porosin, ata ma bëjnë prerjen, ne bëjmë montazhin. Edhe çështë shkon domthon kryesin ndërtim. Bojmë edhe restaurimin e mon, objekteve të vjetra, monumenteve kulturore si kanë Gjerman, mon, kishave, mon, ato bojnë kërësisht me dorë, se nuk mund është me i bojnë me maqina. Puntorët i kem një djali, kem pej Kosove, këna marrë që t'ashti. Puntorët që vinë pej Kosove janë klase, dhe mon, janë puntorë shumë kvalitet, janë djemë të mirë, janë inteligent, i kanë durët, dukat i kanë durët. Edhe kanë arë shumë djemë për Kosovë, edhe na kemë pas fatë në kena punë një për Kosovë, shumë punëtorë, e kemi një Afgana që 6 vjetë e kemi këtu, një tjetër Afgana kemë pas, është, ka maru shkollën të na këtu, shoqja jemë bën byron, me bën letrat e firmëse, pagesat e mon, shkajmë punë me byro, on që të princip punojmë. Mon, përpos gurt varrezave na punojmë edhe ndërtime, për shembull bëjmë shkallë, policat përzore, bëjmë banjo, bëjmë aburret, bëjmë terasa, bëjmë hyjmet shtëpiave, domthonë veshjen e tyne, domthonë kryesisht këtë çka punohet me guri. Vajti njëoni a din me mi bë një pa shkallë. Tashun ta marrë njërin pe guri, po nuk mundam tash tim e hec. Unë çdo kemi problem. Domthonë çikë zanati janë, domthonë po është një gjë më rëndësi, për shembull si dje pata një takim me një mushteri, kesh më kshoi pa shkallë, edhe më tha më ka çunë firmë e gurëve gjermane te ti. Më tha shko se është mjeshtër i mirë. Edhe tha shkova me ble materialin në vend tjetër, tha edhe i veta a bën më rekomandu dikon që më arë më bë shkallë e shtëpis. Tha po, tha më tha shko te krasniqi. Tha edhe nuk kom mendë domthon me thirr kokë tjetër mos se domthon çka është për neve domthon shumë domethënë se tash është krijuar një djalë shqiptar si është ora 25 vjet në Gjermani, edhe ka arrit për shembull në një komunë me bon një emën që me të preferuar Gjermani rekomanduar domthon me shku me punu diku tjetër, është një farë suksesi domthon. Edhe pse na punojmë ftoft në shin, të lagët, në pluhën, rëm, domthon e kem nuk e kem kollaj. Po, është e ka një farë ndjenje të mirë, domthonë kur ndin mirë për firmën tonë ose ndër njerëz të tjerë, domthonë se ka krijuar një farë imidhi, ka krijuar një farë emër. Rrezikët janë lloj-llojshme. Për shembull, nëse punon e restauron një objekt, duhet me punuar me dorë krejt. Se nuk mundesh me punuar me makina për shembull një objekt që është një derë që është 300 vjet. Duhet me punuar me dorë. E gurt që punon, që janë punu përpara, objektet e vjetra, domthonë janë punu kryesisht me sandstein, është guri i zallit i thonë. Ai është shumë kancerogjen. Pra nëse punon pa maska, pluhni tina është për mushkni shumë i dëmshëm. Domthonë është shumë kancerogjen në aspektin shëndetësor, domthonë.
në aspektin tjetër, për shembull, është në financiar, është për shembull nëse punon në skulptur, sigur kjo këtu, edhe ke punuar 8 ditë në to, edhe gjatë dhënjes tërshet çekiçit, cak, e ja thën humën, domthon i ke lesi ke hub gurin me materialin, për ke hub 8 ditë punë, edhe të nëshi duhet edhe një hemi njës ketë për fillimit, se përshanë nuk mundësht tjetit me thonë, valla, pja qesim i copë lepak që tu, edhe pja njësim sa e ka bu për qefë. Plus e treta është puna jonë është finishi, dhe mon është puna e fundit. Mon, njëzit nuk e shojnë që është konë ploqa, au konë drejta ashtrem, nuk e shojnë që është konë një bërcugi, au konë drejta ashtrem. Ata e shojnë në fund, kur të shtrenë keramikat, ose graniti, ose shkallë, edhe e shek ku i mungon një qash, e shek ku një fug me e gjon, me e vogël, me e madhe. Domthonë, na e bajmë këtë, domthonë, rrezikin e reklamacioneve, e bajmë na. Se ai si e ka marru, si e ka lyshë shtëpinë, edhe i thotë ky e ka bo keq, a dinë, i thotë hajtë se kur vjen mjeshtri i gurit e lynë edhe herë matrash edhe ndrejton. E na e kemi domthonë çat rrezik, domthonë në aspektin domthonë të reklamacionit, në aspektin financiar për shembull, se kosto e materialit është shumë e madhe. Dhe prejt granitin, ka metrë katruar granitit që bën 400 euro, 800 euro, nëmonë 1 metrë katruar, edhe me bo me thy ose kur ta match me prej gabim, nëmonë e ki rrezikin shumë të madh se është, aja pjesë është mbeturin, nëmonë është e pa shfrytëzush në mu. Qëtojnë rrezikjet e kësajna, për parësit janë për shembull kërë krynë, e bën për shembull një pa shkallë të bokra, ose një gurë të vorit të bokur, ose e bën një hymjet një shpije të bokur, edhe nalësh e këshyr, edhe shesi e kilon një shajt, dhe më ndikon si ki bo një vepër artistike, apo këpëtan. Kja është përparësia e në të punë stanë, plus o punë që nuk bëhet me vurmak. Duhet më bëhet me shumë djenë, me shumë po me medasht, dhe më janë përparësi. Në relacion me Kosovë i kemi, dhe më honë, jemi shumë lidhëm. Dhe më honë, se jemi lidhëm me njerëzit, jemi lidhëm me vendin, jemi lidhëm me nën tokën e Kosovës. Se i kemi 2-3 dëshmorë atje, kemi investu atje, kena bo një shpi për banim të mirë, modeste. Nuk i kemi plan me, unë jom 55 vjes, nuk kam plan me investu në Kosovë në këtë drejtim, dhe mon saj për këtë punë steme, po lidhët me Kosovë në jënë pashmangshme edhe në shkojmë 3-4 herë në vjetë, dhe mon të njerës të anë knaqëm ku shkojmë atje, relaksohëm, mushëm energi, edhe kur vim këtu, edhe i herë pej fillimit e nisim me shumë vullnet. Është një karakteristikë shumë e madhe, për shembull, unë na shkojmë pushime edhe në Spanjë, shkojmë edhe në Kroaci, edhe mi kohën edhe në vende tjera, në Turqi, edhe në vende tjera. Po, kur shkojmë, na dhimin me haxhi. Në Kosovë nuk kem ndjenjë, në mojnë në drejtim, në Kosovë, kur shkojmë, bohëm rafsh me tokë. Edhe, në knashem, kur shkojmë, se është villu shumë, është avancu shumë, vendi, njerëzit, puna, edhe puna, për shembull, se unë e bëj këtë punë shumë me marak. Tash kur e marr edhe e bëj analizën, për shembull, çu kon kjo punë në Kosovë para 20 vjetëve, që ishin punu shkallë, banjot, vendet e punë për mendoret, edhe kur e bëj krahasimin çu punohen tash, domon shihet se kanë avancuar, domon janë zhvilluar, ka kërkesa të cilësisë, është shumë nivel, domon shumë të mirë.